Mirëmëngjes Donald Sheu, të prezantova direkt pa u futur mirë në transmetim, kënaqësi të kemi sot në studion tonë. Faleminderit. Pse lindi kjo bisedë? Sepse është tani më titulluar me një çmim, ka marrë një çmim i cili është çmimi i aktorit më të mirë i ri, apo jo? Do më pyeta, i ri akoma? Po, pa jam shumë i ri madje. Po, dhe këtu lindi gjithë debati. Po, nuk mbarosh dy herë tani të njëjtin çmim. I ri gjithmonë do jesh, jo. Plaket njeri jo dhe i në qipë. Brenda 4 vitesh, i rim mbetëm për ata. S'kishim mirë në jërë ka që drejt për drejt në temë Arion me tëftuarit. Po, kure ke tëftuarim energjit mirë dhe ditë të luaj dhe të mbaj skenën, nuk është problem. Donald, je njeri që të pëlqen të pi shkafe në mëgjes? Po, unë kam ritual, dhe më thënë që pi kafe në gjithmonë në mëgjes, dhe më thënë kam një lojzgjimi herët. Në qaure u zhjove sot? Sot u zhjeva shumë herët, në fakt, jo ka që herët, po që në orën 10 unë e pi gjithmonë kafe në kam përshtyrë. Okej, me që se kemi gjithë... Herët jenë orën 9, dhe me dhe një të quar në 9. Po, kemi gjithë të bërë aktorët e ka aktorët. Jo me ju, nëse nuk kemi njësoj se ju. Ne kemi herët shumë herët, po. Ne jemi zogjë më njësi. Do të bëju një kafe për qefin ton të apish këtu në studio, ndërkoj që kemi një insert. Ndje kemi insertin për të kuptuar më shumë se për qëfar do diskutojmë dhe rikthehemi për sërish në studio. Për të do diskutojmë. Dhe kështu që bëmë një panoramike të shkurtër për Donaldin dhe për çmimet e tij dhe për performancat e tij. Në fakt, dy performanca shumë të mira, pikërisht ajo që do të dhe çmimin ferma e ka... Se them do të them femra, oska ferma e kafshëve. Dhe së fundmi, ke dhe një shfaqe tjetër që ka startuar në datë 6, apo jo? Po, ka është një shfaqe në teatrin Skampa të Elbasanit. Si titullohet? Një madam nga Argentina. Është një produksion i teatrit të Elbasanit që po vazhdon të jepet gjatë gjithë javës. Dheri të djelen kam përshtypjen. Që besoj që ka jetë sërmirë, dheri tani dhe publiku i Elbasanit e ka mirë pritur dhe nga ka që ditur, në fakt sepse e kemi dhe një gjatë gjithë javës dhe ka patur publik gati qdo ditë. Ti thua që shfaqja ka jetë sërmirë, po karjera jote të kësa e shenë në këto videt pare ndoshta të rukëtimit tënë si aktor, si të duket se ka jetë sërmirë? Po, duhet të them që ka jetë sërmirë, sepse për mua, le themi, ka pasur një vazhdim që nga akademia, pra... Që nga viti i dytë, apo jo? Po, që nga viti i dytë, unë kam qenë pjesëmarrës në një shfaqe në teatrin eksperimental me regjisor Kiço Londo, në Arturo Uy, edhe pse figurant, pa tjetër, sepse mosha, eksperienca që unë kisha në ato kohë ishte e vogël, ishte akoma një student, po kam përshtypjen që... A, mund të mësosh shumë, në produksionet të tjua? Pa tjetër, ajo ka qenë një shfaqe shumë e mirë, shumë e mirë, le themi, pak të më për muaj që isha akoma në vitë 2 dhe shikoja ishte hera parë që kësha mardhënje me teatrin, me disa aktorë profesionistë dhe kam mësuar shumë nga jo shfaqe dhe besoj që ajo më ka dhënë shtys edhe më ka dhënë edhe atë eksperiencen që duaj që të vazhdoja shumë më pas, gati gjatë gjithë pjesës akademisë dheri në vitin e 5, që unë kam baruan, kam qenë aktiv gati gjdo vitë. Nështë ta ka shtuar dhe pak dashurin kure ke prekur nga afër teatrin? Ma ka shtuar dashurin, dashurin më ka hyrë që në akademi mua, po sepse duhet të themi që unë s'kam pasur ndë një ndër të madhe për të bërë aktor ose regjizor. Po si erdhi aktrimi në jetën të ndë? Po nuk e di ka ardhur kështu si dëshirë në fakt e familjes sime. Është pak e çuditshme sepse sot... Po pra, zakonisht do të kundërta. Zakonisht po janë të rinjtë të cilët të luftojnë për ta kapur atë... E kam thënë disa herë këtë dhe i duke të gjithve çuditë sepse shumica e prindërve sot kanë një... Mos pëlqim, themi, për pjesën e artit, sepse shikojmë se qëfar pëndodhë. Po, ata kanë qenë familia i me tezja. Shumë njerës kanë ndërhyrë që unë të vazhdoja këtë rrugë. Kemi pasur ca peripeci rrugës, unë nuk doja të vazhdoja, doja t'i që dorë më bindëm. Unë doja t'esh avokat, për shumë. Ja, në thjesht, kisha italisht, doja t'i gja për italisht, po, ishte thjesht. Po pas taj kam mendoj që ata kam bërgjë në të mirë që më kanë shtyrë dretë kësaj rrugë dhe kam dashuruar të atë nësishë vazhdoj të atë dashuroj. Edhe besoj që ka qenë një rrugëtim deri më tani shumë i ngarkuar, shumë i ngjeshur, shumë me fatë, sepse duhet themi që për një 26 vjeqarë si që jam unë është fatë i madhë që t'jesh pjesë e të atët komtarë. Jeshtë pjesë e kastit të teatrit kombëtar. Mua më falni një sekundë, po shkëputem. Po kafen, thashtë që do t'a bëja unë, Arion, po nuk e kishim për momentin. Do na e përgatit së shti? Pa tjetër që po. Ajde, falemderit shumë. Falemderit shumë, Arion. Falemderit. Ndërkoj që ne po zhvillojmë bisedën me Donaldin dhe po mendoja, a janë çmime të tila, si kurse ky që ke marrë në Coco Fest, si aktori i ri më i mirë, motivues për të ecur përpara, se nuk është që bëhen kaq shumë evente të rëndësishme, po themi, për kinematografinë dhe për teatrin këtu në Shqipëri. Pa tjetër që motivues është. Nuk mund të anashkaloj dhe mos të them këtë që është motivues shumë. Një sheqer?
Jo, pasheqer, pasheqer. Pasheqer, vetëm e kthejmë. Por besoj që duhet të jemi realistë, në Shqipëri nuk është se vlerësohet shumë ai individ ose ajo individi që merr një çmim për shkak se ka ishte vetëm kafja, do ishte kështu e çuditshme. Po ne kemi dhe kafe dhe ujë. Ajde, ultra all inclusive to Donald, jo lafe. Nuk isha në shpejtë, kështu që pa. Po. Edhe shërbim, gjithë të mirat. Faleminderit. Po, faleminderit ty që erdhe, na respektove. Jo, nuk e jetuar në Itali, e pëlqen kulturën italiane? E pëlqej shumë. Sepse kjo mënyrë të prit kafe nuk është as pak shqiptare. E pëlqej shumë. Ku e kishim lënë bisedën? Po flisim për arritjet e Donaldit edhe po tregonte Donaldi që jo gjithmonë secili merr atë që meriton. Po, e kisha domethënë që çmimet zakonisht nuk është se nga pjesa tjetër vlerësohen, domethënë nuk është që siç mundohet jashtë janë një tregues patjetër, por nuk janë që të hapen dyert, domethënë fal çmimit. Po, sepse besoj gjithë kemi parë që nëse dikush merr një çmim jashtë shtetit, kanë përshtypjen që të gjithë vinë dhe trokasin që ty të të marrin. Ndërsa kam përshtypjen që tek ne nuk ndodh kjo, patjetër. Sepse nuk ka vlerë çmimi apo nuk ka në koncept vlerë aktori në Shqipëri në totalitetin e tij. Kam përshtypjen çmimi ka shumë vlerë sepse besoj që përderisa jepet, ti ke merituar ta marrësh, por kam përshtypjen që nuk funksionon, domethënë ky zinxhiri nuk është i lidhur kështu, kam përshtypjen. Pra një aktor që merr Oscar është një aktor me Oscar sepse e ka merituar ato Oscar dhe kështu që automatikisht është një aktor me vlera. Në të voglën tonë ne kemi këto çmime të cilët duhet të na përfaqësojnë sikur të ishin Oscarit shqiptar apo jo, për t'i dhënë vlerë. Duhet të kemi njëtën vlerë, kam përshtypjen, po mënyra se si menaxhohet më pas nuk është e njëjtë. Pra e kam tek ajo që jashtë, po, jashtë të vinë projektet, domethënë kurse këtu te ne nuk është ky zinxhir, pavarësisht se të kërkojnë. Ti vetë regjisor do të fokusohesh edhe tek aktorët dhe duke i parë dhe nëse kishin marrë çmime apo jo, apo do të fokusohesh më shumë tek njohjet apo ata që kishte ti besim. Jo, shiko, domethënë gjithë nëse të kërkojnë, po të pyes për ta parë në një këndvështrim tjetër. Po, nëse të kërkojnë dhe nëse të duan për një produksion, patjetër nuk është e nevojshme që të gjithë shohin CV-n tënde, sepse të kanë parë. Po një lloj rezumeje për të parë CV-n, për të parë disa çmime, sepse janë tregues patjetër. Domethënë kështu duhet të funksionojë. Po kam përshtypjen që po, do të bazohesh edhe tek çmimet, sepse janë tregues. Edhe pastaj do mendoja çfarë është ajo shfaqje që ka bërë, si e ka bërë atë rol që ka marrë, sepse nuk është se të gjitha çmimet jepen në bazat forta me meritokratë. Një nga shfaqjet më të mira absolutisht që un kam parë ka qenë ferma e kafshëve me regjitë të Driada Dervishit. Po për ty cila ka qenë shfaqja më e mirë që ke dhënë deri tani? Ajo që do të meritoje çmimin. Shiko, unë nuk mund t'i ndaj. Un kam bërë, domethënë kam bërë shumë shfaqje të mira, thash që duke filluar që tek Arturo Ui, pastaj kam vazhduar me shfaqje shumë shfaqje fëmijësh, tek shfaqja tek teatri eksperimentalit, pastaj në teatrin e Metropolit që ka qenë eksperjenca ime e parë e vërtet, le të themi në një rol shumë në disa role që kam që ka qenë shfaqja 39 hapat me regjisor Qendrim Rianin, që ajo ka qenë sprova ime e parë, le të themi e vërtet. E fortë, një sfidë. Po, e fortë në 2017, domethënë me produksionin e teatrit Metropolit që ka qenë një produksion shumë i mirë. Kam pasur një marrëdhënie tmerrsisht mirë me të gjithë aktorët që kemi qenë aty, me Neritan Liçaj, me Flora Galliu, me Jonida Vokshin, me Qendrimin patjetër që ishte hera parë që e njeha. Me atë kam marrë dhe me atë shfaqje kam marrë çmimin e parë. Si aktor një ditë çmim po në 2017 po në Coco Fest. Dhe kam përshtypjen që po them që ajo do mbetet pak si shenjë në karrierën time deri më tani, për shkak sepse ka qenë eksperjenca ime e parë e vërtet dhe ka qenë një nga besoj një nga vepra shumë më të mira. Pavarësisht se kam më vonë kam bërë shumë shfaqje të tjera të mira si komedia që shkon për drejtë me Driadën. Shfaqja e parë në teatri kombëtar që besoj më hapi derën për të qenë pjesë atje Ëngjita e Amerikës, që po edhe ai ka qenë një rol tepër edhe i fortë. Tepër si sprovues për mua sepse kisha një rol homoseksuali, disi nuditet në skenë. Pastaj jo një disi, po ishte nuditet. Nëse s'ka qenë nuditet i plot. Mirë, ishit me veshmbathje le të them. Jo, nuk kam qenë me veshmbathje. Jo, as. Tash kam qenë kështu bek. Okej, okej, okej. Okej, okej, ka qenë nuditet i pjesëshëm, do të thotë, pjesë e pjesëshme. Prandaj po them. Më pas dua të them, jo, më qendro pak te kjo sfidë, sepse është sfidë e madhe, ëh. Ndoshta ti mund ta kesh diskutuar në intervista të tjera, po publiku që po na ndjek dhe unë vetë për shembull nuk e kisha dëgjuar për këtë shfaqje. Sa sfidë është për një aktor të hyrë në këtë lloj petke? Do të thënë, jo vetëm të dalë nga vetvetja duke përfaqësuar dhe duke bërë një rol, siç edhe ti ai një homoseksuali që besoj se duhet të jetë një punë shumë e madhe për të hyrë në botën, në një botë tjetër dhe gjithashtu edhe nuditeti. Shikoj,
Unë, kur i bëj një këndvështrim vetes time për të kthyer pak vite më pas, mendoj që nuk kam qenë ky që jam. Në mënyrën se si jam zhvilluar që nga akademia, që nga gjimnazi, le të themi. Dhe mendoj që edhe shumë njerëz më thonë që unë kam ndryshuar shumë. Pra nuk jam i njëjti, nuk jam ai njeriu i mbyllur dhe mendoj që kjo ka ardhur si pasojë asaj çka kam parë, çfarë kam parë përpara dhe një lloj ta lë mendjen të lirë, pra të mos ta vras shumë mendjen dhe kam thënë që nëse duhet ta bëj diçka për të qenë në thoj sa këtu ku jam ose për të qenë këtu ku jam, duhet ta bëj, po për të ecur përpara duhet ta bëj patjetër me një justifikim pa bërë një diçka pa arsye, kupton, sepse nuk mund të shkosh këtu. Duhet të ketë një qëllim. Patjetër, do të thënë, edhe nëse e kam bërë atë rol, edhe nëse kam bërë ato veprime, ato skena që kanë qenë aty, kam pasur një arsye tim dhe një logjikë edhe nga regjizori dhe nga vetë pjesa, patjetër. Dhe nuk e kam vrarë mendjen, them drejtën, sepse kam menduar që po ta bëj, të paktën disa të tjerë do mësojnë. Nuk po them që jam unë i pari. Do të thënë disa tabu. Patjetër, nuk jam unë i pari që e ka bërë, sepse nuk mund ta mund të vesh vetes këtë. Nuk ka ndonjë gjë të keqe fundja. Patjetër, sepse ne duhet mësohemi. Në Shqipëri duhet mësohemi, nuk mund të jetë në 2019-ën ajo gjë që kam bërë unë. Shqiptarët në përgjithësi, më fal që të ndërpres, e kanë problem edhe kur shohin aktorët që luajnë role vajzash, për shembull meshkujt që hyn në petkën e një vajze ose vishen si vajza. Ndërkohë që nëpër botë aktori është i lirë të eksperimentojë në çfarëdo lloj roli dhe kjo është e bukur edhe të qenit aktor, besoj, që ti mund të hysh në petka të ndryshme. Unë kam bërë, kam pas një shfaqje që kam luajtur rolin në një femre. Një shfaqje private, në fakt ka qenë një vepër e Mark Twainit, Avdiqja i, ku unë bëhesha nga mashkull, bëhesha femër. Por edhe në shfaqjen që ne luajmë këtu në Elbasan, aktori Elidon Fino i Teatrit Kombëtar luan një femër. Pra një aktor, le të themi, me 30 vite eksperiencë e bën këtë gjë. Pra është krejtësisht normal. Vetëm një aktor i mirë e bën këtë gjë. Pikërisht. Pra po thoja që nuk jam unë i vetmi që e ka bërë këtë, po e kam bërë sepse duhet. Donald, sepse nuk është një gjë e pazakont, tashmë. Ne po flasim gjatë e gjërë në këtë bisedë, në fakt, për teatrin. A të thotë kjo që kinematografia për ty është dytësore, apo ndoshta nuk kanë ardhur projektet e dhura për cilat ne mund të flasim gjatë e gjërë? Ka qenë dytësore dikur. Pra unë dikur kam pasur një mendim për kinematografin që nuk është si teatri. Pa tjetër, nuk është si teatri, por ajo ka dhe bukurinë e vetë të saj. Sepse kam menduar gjithmonë që teatrin mund ta bësh vetëm një herë, ndërsa filmin mund ta bësh 2000 herë me 2000 dublat, ti do t'i arrish një herë. Do thënë, pa ofenduar askënd, do thënë çdo kush mund të bëj film, po. Pa ofenduar askënd, ëh. Apo ndryshon pak mentaliteti, sepse shumë e kam dëgjuar këto aktorët në gjithë intervistat që kemi realizuar, shumë e kemi dëgjuar këtë pjesën që në teatr nuk ke mundësi të gabosh, ndërsa në film ke mundësi. Por këto vitet e fundit Donald un po vëre që aktorët po thonë, "Jo, pëlqen edhe filmin, pëlqen edhe kjo gjë." Ja, do të tregoj një eksperiencë. Do të duket sikur po ndryshon pak ky mentalitet. Jo më pak se sa në fillim të vitit, ose dua të them që në maj të vitit kaluar, unë mora një propozim për të bërë një audicion për filmin Shkëlqimi dhe Rënja e Shokut Zylo, me regjizor Fatmir Koçin, pa tjetër të drejtora e Gollit. Po, edhe kam bërë disa audicione, në fakt, derisa në momentin që unë pranova të bëj rolin e Demkës, atje. Që është edhe roli protagonist. Po, që tregon, në libër është ai që rëfen në librin, dhe edhe në film është paka shumë. Dhe u pranova për të qenë, pra po them që unë e kam bërë. Kam bërë, kemi xhiruar filmin. Si ishte si eksperiencë? Prandaj po them, ka qenë një nga eksperiencat e mia më të bukura. Eksakt. Domethënë ka qenë filmi im i parë me një peshë kaq të madhe. E pasionisur mbar. Po. Ka qenë është xhiruar në janar shkurt, domethënë gati 31 ditë, un kam pasur 31 ditë xhirime. Wow. Nuk kam pasur asnjë ditë pushim. Ke pas 31 shfaqe të përditshme. Kam pasur edhe një ditë pushim që kisha nuk më lam, që kisha unë vetë, jo gjithë kasti. E sa dubla ke patur? Ja, këtë nuk e di. Këtë si kemi numëruar. Si kam numëruar, po që... është gjithmonë bona la prima, mire para? Jo, farë. Unë kam qenë 3 ditë e para, unë kam qenë në angst total në xhirime. Po ka qenë një nga eksperiencet e mia më të bukura dhe me zi presja i film të dali dhe më ka ndryshuar mendimin, sepse prandaj e nisa, më ka ndryshuar mendimin për filmin. Që edhe filmi është një magjinë në vete, dhe më thënë ajo, 31 ditë të qëndrosh me të njëtët njërës, pra të bëhen si familje. 31 ditë ke një ngërcit papar, pavarësisht se në janar shkurt ka qenë një ftohtësie papar nga jashtë, por nga brënda, dhe më thënë, ishte një ngërci shumë e madhe, me regjizorin me Fatmir Koçin që unë nuk e njëja, të them drejtën, është turpë, unë si kisha parë asë një film. Në fakt, pavarësisht se
Më pas... Se po prisje ta bëje filmin, ju ta shihe. Jo, nuk, po, nuk kisha menduar asë njerë që do isha pjesë e castit. Kjo falë edhe Lorin Terezit që më ka kontaktuar i pari, në fakt. Për, a i ishte atë që bënte casting dhe a i ka qenë kontakti imi pari që i ati filmi dhe e falë ndërë pa fundet. E kam shumë mik. Lorin. Edhe ne ta përshëndesim se kemi patur të ftuar. E përshëndesim shumë, po, e përshëndesim. Edhe 31 ditë, do të thënë, unë kam kaluar një eksperiencë, një muaj, se kështu i bie, do të thënë, një eksperiencë pa parë, me çdo ditë nga ora 7 deri në orën 7 të darkës. Tani ti ke një dashuri të re? Kam dy dashuri. Më thënë, ke dy dashuri. Kam dy dashuri që nuk mund të ndaj teatrin. Po teatri është ai koncerti live që ti e jep çdo ditë. Do thënë, po diskutonim. Propozim nga jashtë. Ja se do flasim pas sa vitesh, çojmë mos bëhet filmi më i rëndësishëm. Ti bëj një propozim të kështu të fortë. Propozim nga jashtë. Pra, produksion nga jashtë. Një film apo një shfaqje në teatr? Film. Në qoftë se më vinë të dyja, thua? Të dyja njëkohësisht me titën pagesë, me staf po, të përngjashëm. Po vetëm një mund të zgjedhësh. Sukses të përngjashëm, por këto zgjidhje ti. Kush do ishte eksperjenca e parë që ti do të bëje jashtë në një film? Kush do më vinte e para? Ja, të dyja vaje, të dyja njëkohësisht. Nuk e di. Kuptuar park. Se di, nuk e di. Filmi duket sikur ta hap më shumë tregë. Unë kisha zgjedh filmin, po, për shkak se po për emocionin do zgjedh teatrin. Teatrin për emocionin dhe filmin për mundësitë të jetë. Ajo ato raje zemre që bën. Do të vjen filmi çdo ditë. Jo, jo, po prapa ato raje zemre që kanë teatri nuk i ke asnjëherë në film. Domethënë këtë po diskutonim mbas si mblidhemi mbas shfaqjes me tek shfaqja në Elbasan tani. Domethënë ajo thonte Elidoni një ditë ajo hapja e ortës që të ndodh gjatë shfaqjes, domethënë dhe ti ku thua vdiqja tani, vdiqja pastaj. Është pak kompensueshme. E bukur shumë kjo bota e aktorëve edhe e artit në fund të fundit. Ne në fakt kemi mbritur shumë shpejt në fund të këtij programi, na fluturuan gati 25 minuta, 25 minuta shumë interesante, shpresoj edhe për publikun. Ne mundohemi shumë që në këtë format të sjellim përmbajtje, të sjellim kontent cilësor, edhe kafe patjetër. Shumë të mirë madje. Shumë të mirë madje. Faleminderit shumë Donald që ishe me ne, shumë suksese në të gjithë projektet e tua. Besoj të pret një sezon i ngarkuar me aq sa të jetë mundsi pandemie. Deri në 10 orë kam përshtypjen që jam i zënë. Meqense të shijoj pas. Meqense të shijoj edhe biseda dhe kafeja, sa herë të duar, sa herë të kesh dëshirë, edhe thjesht për çep. Unë vim shumë kënaqësi këtu. Pak minuta. Disa ta herë që vi dhe kënaqem shumë. Ta pish një kafe këtu tek ne. Faleminderit edhe një herë. Ishim me Donald Sheu, një prej aktorëve më premtues në fakt të teatrit, po ndoshta edhe të kinematografisë, se akoma s'e kanë parë filmin Donald. Tani më i miri mund të themi. Besoj të dali brenda këtij viti. Më i miri mund të themi se çmimin e ka. Çmimin e ka. Nuk jam më i miri sepse nuk e kam marrë vetëm ujë të çmimin që ti. Ka patur po, ka patur. Kam marrë dhe Kristian Koroveshi. Edhe Kristianin që jemi të dy më të mirët. Një nga dy më të mirët. Faleminderit edhe një herë.